po jo për para valë stropojës. Tashi, bravo, po ti që dhe bravo, qohu që këtu të kërcejmë valë në tropojës. Hajde, qohu, qohu, qohu. Qohu, a the bravo, hajde për... Valë tropojës është... Valë tropojës është rock'n'rolli... Rock'n'rolli më i fort. Kështu që hajde, kushe, hajde një këtu kërcejmë valë në tropojës. Ore, qore, se e nga tropoja, o, oh, o. Oh. Sa fetë, po së kërse e valën e tropojës, nuk je kukës janë. Qo, qo, o qo, qo, pasaj vjen e kukësin. Qa pytë të mbështi, po fudua të kërse, do pëj pytje dhe, fudua tje. Valën e tropojës, hajde, hajde, jeni vete, valën e tropojës, qo, hajde. Hajde.